Përshëndetje miq e ju popullatë e dashun. Sot jemi me vlogin e ri, edhe qysh po më shihni jam me një ambient komplet tjetër. Jam te një pronë që është e jona, në Makrishin e Epërm, që është në Stanishor. Kushdo që ka kalu kënej nuk ka mujt me pa e po. Edhe është sot ditë e premte, ditë e xhuma, mas faljes xhumas, upa, na erdh një email veç pak. Ho, në rregull jena. Mas faljes xhumas, me familjen e ngusht kemi ardhë veç me nejt. M'u qetsu, dielli është Kogja i mirë, po s'mu konë deti. Zhumat e zogjve, qetësia, lun një rol tepër të madh. Sidomos me një punë që ki stres të tepërt. Kerret pak po kalojnë, po tash s'kem ça me bo. Osht domethonë një kombinim i zhanrit modern me ato të natyrës. Kak. T'ju njoftoj pak me venin. Jena tu dasht me provu edhe me kosit pak qëto dita kene me shfrytzu, po nuk ka të na kall që kjo edhe është e re, se thot njeri, thot njeri mu konë kështu, po meri, hala s'u kall kurr, nuk na kall ka me na vra. Edhe babi bo me pas. E dita. E nala se pun hena i ka dhe mu. Që kësh. Qëto pemë të më pëlqejnë shumë te qiky vend që kemi, që është një prej sene. Atje është një lloj pushimore. Qëto kismet zërë për naj fli për naj sen, kerri prindit. E ka ndreq, ha? Po më do këtu ndreq edhe ja ka nis puna në rregull është. A duhet me shumë? Kemi menu që veç luksa në i këne. Jo mëre, na lirin që na mundëson Zoti në mund, ja. Tana dhe puna do të me shfrytzu edhe për qësi punë. Se që kjo është e knaqësia e sene. Oh. Ah, poron, ku ka mu konë argat? E do robi një kafe mas punës. Po, mëre. Se truni më ka terë. E truni Duhet me hidratu. Duhet me hidratu trunin më ka një lak. Legendi e ma pasha zot. Shujve se u shkrina ketë. O, valla. Plus me llokumin. Ani, ja, llokumi ton. S'ki nevoj me dhonë, veç kafenën. Sa mos pe mund shumë, eh? Ketë u shkrina. Ho, ho. Po ma derdh. Ah, vnon, ah, vnon, ka, ka. Halo, vlona? Mu më se pe, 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 kallë, pe tranën kejt. Duhet me vlu një herë kafe. Oh, oh. Për moke. Ja, s'marrë vesh, unë e vesh me pi di. Jo me bo. Qka o puna, qysh kem të nejt? Qa tho? Kryto të më pak edhe është. Veç i ka dhënë kryt Laurentit pak, veç kur peshumin në grup, se kena na një grup, ketë bashk. A po shkojna me një vill? Hajde po shkojna. Tash jena nis, jena të shku me një vill. Unë nuk e di as as e, qysh jena koordinua ne kënej, veç jena nis që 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 të kamerë që nuk e harrova. Që tash kjo që të kursit për rëp, sigurt na thojnë nale, pse s'peshten ata. Hajtë se që tash. Duroni pa. Tash kena mu taku me Jonin edhe Rinorin edhe keni me pa që kena me kalu këtë natë kejt bashk. Erdhëm edhe një shishe me marrë. Ej! Ama ke, ama ke drejt shishën mirë, be, ej! Shishën e drejt, be. Po po ma ke drejt shishën mirë. Ka se që është kingi. Ke respekt. Respekt për Bimble Lounge në Gjilan, pronar, punëtor, kejt i kemi familje, kemi sene. A më ke shti ma shumë, ej! Që ma thithin? Që thiti? Se knalja penal. Hala kry s'më ka nonë. Se këta është nale. Mirë që që ujë nxehtë. Dhe? Shumë pak. Këtu ftoft nuk është. Nxehtë të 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 njerës. Shmarrë, ka shpi. Albumi i Lonzës. Oj, Gjon. A e kini për albumi ajo? Shumë, shumë kurioz jam me ditë. Albumin tak. Hala kry s'më ka nalë. Çdo sen që e ka të mirë, e ka edhe të keqen. Amo, kur i ki këto, tana qysh me thonë vjen me një ven, veç vjen me një cak cak, edhe tana relaksohesh. O, jond. Qup, qup. Ej, Lonz. Jo, marova, ke. Qjave ka puqin Lonzës, a o një ka tele bi. Ke që ujë më bo. Cent. 50 cent ma kanë gjithë rinjë. 50 centa. Unë jam tezja dhe mënoj që djallë. S'këtu të kisha thonë me hi me lujt una, loda, Kejti kena. shtrimi, shtu Sha me lujt lodo që Lodo ke, ta mujna ke. i ushtru. Kemi ushtru. Kjo është Lodo Kingi. Lem sa pi pak, lem sa pi pak. O brud, shu ka ndjenja e humsit. Kja është me unë. Rinori para një dy dite e kebe na ka skapit që do të Lonza. Na ka skapit lodo veç sot, as në podium nuk u kon. Ta shohim kush po bëhet tash fitimtar Uno, edhe pse fitimtar është u fol tash, po ta shohim mirë. S'jam të them për gjë. Mos po gutni pak. O Lon, o Lon, po ti ku i qosist? Në moment që ti e kthen kështu të zorën, Po jam kthej ty ne jo ty. Qa me po tash? Hajde ma shpejt, kush o? Ti. Hajde luj. As. Tahiri. Ronaldo mos me pasën e la ket. Ket e la. në fitin tonë. S'kam. Hajde, Cristiano. Ma, ma. Ronaldo. Merë të unë ka të Amni, sot. amni se po pritoj. Ja. E, për ma shpejt. Kur na jetë nuk kam qanë, kur tani Dvela. Kush o? Jam i vetëm si në bar, nuk kam ditë, por erës mirë. Kush o? Çfarë me ban linç? Mavi. Mavi, mavi, mos, Mavi, na paru bar linç. Për Kalk. Bravo. Merë di copa, hajde. Yes, sir. Tash lenti është. Uno. Hajde ti unë, shele. S'kam. Bravo. E, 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 e. Të kaltërt. O, gjam, kush po mi morë letra? Uno. Dos, tres, quattro, menne. Tet. Kështu është ka të më thonë lejtari. Po jo, jo ti, këty në more! S'kam. Bravo! Po isha që veç folim po ti. Bravo! O, Jonc. Po. Ti me shiu jetën benonën. O, kam të poshtë kryt nalto, Tobi. Për ndryshe. Shikone, veç se dilli është gati me lind edhe po besoj sikur neve dhe juve ju ka ndodh kur t'jeni duke bo biseda shumë të mira e kështu me radhë, ju kalon koha shumë shpejt. Na jena këtu prej orës 5 e 5 e pak minuta menjëherë mas faljes sabahit, ora tash është 6:24, edhe do me thonë i kena shpenzu rreth një orë e gjys duke bisedu, duke manifestu edhe duke fol për ato që kena kalu, e qysh faleminderit Zotit qysh jemi tash, po edhe qysh kena më konë kismet. Apo jonë, As, a ka risi heq na i piju ajo? Shumë risi. që Kur po folmi, mendja s'jam merr. kur po folmi për risi, i bjen që diçka që sikur shpesh herë hera tjera që kur një jetë nuk u bu më herë. Po, si gjithmonë. Risi e për të një risi. Ehm, nuk po di a mi njoftu pak diçka mi alon surprizë. A mi thonë veç ndjekni rrjete sociale. Po, se nështë ma mirë ka java tjetër. Kolegë, respekt, konkurrenta nuk kam. Qia durt, Si të plaka. Veç s'ki du me bujq do. s'ka me dalë sot. Jo, më çfarë. Zyrtare. Po, ne nisi me dal dilli, po. Po. Pa e ushtru menën, badihava ushtroje trupin e krej. Fillimisht ushtrohet mendja, mas nej trupi. Ata që janë të më kuptu për këto që po foli e din që kjo temë është edhe e rëndësishme, po edhe shumë e thellë. Besoj moti ju ka mungu kontenti i tregtimit, po ju e dini që na këtu jemi. Për ndryshe shpresoj që jeni mirë edhe faleminderit që erdhën te pjesa e fundit e këtij vlogi. Oh, nuk e di, nuk përshkruhen fjalët prej ndjesisë mirë kur e don diçka edhe e din që ato që e don. Po për këto më shumë nuk është që fjalët mundën me përshkru. Ky ke është një shembull i dollarit e një syni që na u ka qëllu, tjerët janë në vijim, ja u tregojmë tana në vazhdim me vloga me sene, po qa po du mi u tregu diçka shumë të veçantë, një kategori e ronë, nuk ka kësi kategorie, dhe me thonë afër dikun, jo të na, jo në Gjilan, në Shqiptari afër problem që ka kësi kategorie e kësaj që ka ndodhë sot edhe qysh me fakt tash na e tregojmë që e kem ditë para kohe. Jemi te Nasdaq në futures, se kena fillu mi tregtu edhe futures, do me thonë me bo tregtimin e Trading View, kena me ju tregu shembuj edhe goldin që e kom zonë sot, ju tregoj. Këto Jemi në Nasdaq edhe e dim që Nasdaqi është në all time high. Qëre këni s'ka kur gjo. Është fush, me një farë shprehje mujna me thonë është fush, që pis si u kriju, jena në pjesën më të naltë tina. Apo, edhe, qa ka këtu veçantë, muni me na thonë? Do me thonë, muni me na tregu qka këtu ka diçka që ti e të e përmen. Që kjo është pjesa që ju duni më njoftu, që çmimi është më i rëndësishëm se koha. Nëse shkojmë të qëto alarmet, pse live është kjo gjithçka që marketi të lëvizë, na i kur dyshon. Edhe shto e kemi një alarm të fundit që na ka bo. Dita është e ejte, e mërkurja u konë që ka qenë. Këtu në 12.28, të çmimi i 27 13825, 27 13825. Te që ky çmim, do me thonë, këto, që ky alarm u vendos në 12.28, edhe është bo në ora 5 e 19, do me thonë është marrë, edhe pastaj ka vazhdu në anën e poshtme. Në all time high, pa pos as key level, as kur gjë hiq, do me thonë është një shembull që ne kena lënë, pse nuk kena lënë alarmin poshtë, ose dikun tjetër, ose mu kthy komplet. Po e kena lënë nalt që merr likuiditetit ta na bëll kështu. Qëto e kena ditë para se me fillu java. Kemi antar, dëshmitar të gjallë që jena kon live me ta dhe kemi thonë që, do me thonë, para qëtunën, kena thonë që e mërkurja ka më konë interesant, ka me u marrë ona se për me do me thonë bëhet turtle soup, edhe bëhet ona tjetër. Se koha kombinim me çmim na ka tregu neve që në që ditë koha po tregon që që kjo ka me ndu. Që dëshmon prap se koha e më rëndësishme se çmimi. Do me thonë, një ditë për para, në qatë ven, ju po të shihet live, do me thonë, me alarm me ketë, që në moment që është marrë likuiditeti që asaj të mërkurës, ka përfundu ma atë gjithçka. Këto e kom bo edhe një video në rrjetet tona sociale me 369 e me numra e me dosene që na bojnë me tregu se kjo psiqika normale humane njërit nuk është që mund me kap let. Edhe ka pika kryesore që në qatë kohë dhe çmim, çmimi kthehet. Ato që na faleminderit Zotit i dim. Po kjo është kategoria e rëndë, për ndryshe po ju tregoj shpejt se çka ka ndodhur këto javë me winning trades atë kështu me radhë. Edhe t'ju tregojna me krejt tregtit fituese për sa i përket javës që lam pas. Fillojna me njënin prej autorëve tonë, Artanin, që besoj tashmë e njihni, ka fillu me mirë mëngjesin në ora 7:29 edhe ka thënë natën e mirë në ora 7, do të thonë mas 12 orë. Të dyja me tregti fituese. Këtu e kemi anëtarin tjetër që ka tregu që ka marrë një small account sa për test, do me thonë, edhe pse na ka premtu që nuk është se ka me tregtu deri sa vjen pjesa e mentorimit, po veç sa për testime me po çka qyshe tek, me një tregtim e ka kalu fazën e parë, qysh po muni edhe me po, komplet, bile bile mune me shku të certifikatat e anëtarëve edhe që. Qëre, datën 22 prill, këtu tregtimi i parë është me të 20-in. I ka kry winning, i ka kry minimum trading days edhe tashmë sheh. Ka kalu fazën e parë me njerë. Shkëlqimi që ka pas një tregtim të tillë, Agnisi, mas ne vjen edhe andari tjetër, me plani, kemi qetin, një scalp i lehtë, mas asaj Valonin, veç këshër në qëfar entry ka bo, do më thonë në GU një minute time frame, veç këshër në qëfar entry ka bo në kulmin e saj. Kulmin e GU-s, që kjo u konë një tregtim jemi, kum pos limit, këto do me thonë më është bo, qëto në moment që e kum vrej që është të ndodhë masi është marrë range qëto me një minutë edhe në kohën që u konë të ndodhë, e kum nalë parshëm, mu ka bo break even, edhe e kum përfundu ditën shumë shpejt me mëngjes, se e kum posa një trade gold. Këtu është marrë dhe njerë edhe ka vazhdu në anën e poshtme që tash keni me po, do me thonë anëtarë tonë që e kanë bo. Enesi, që e prap GU-in, shikoni çfarë super tregtimi, prap Valoni, jo entryt më të mira edhe këtu, po kështu në tash entryn në tregtimin tjetër. Arienti, apësha ke GU, disa sell, disa buy, të njëjtën mënyrë, do më thonë, edhe anën e manipulimit edhe anën e duhur. Joni këto neu e pat kap OTE-n e kësaj dite, e ditës së martë, do më thonë, 15 minuta time frame. Shehe, e nisi, këto që e ka zonë lëvizin e parë, mas në i qëre pjesën më të lartë të ditës. Veç që në i njëjti tregtim e nesi, një, Arienti këta e ka bo më herët, qërë në tash Leonardi 2, she, të njëjtin tregtim, edhe Valoni 3, kështu në vendri. She, të gjithë të njëjtën, as nuk ju konë të bisedu as kur gjo, po, që kjo është kur ndjekët një sistem, një mënyrë e njëjtë. Veç shikoje pjesën e tregtimit. Kështu ne, fare entry, do me thonë krejt reale. Ardhoni po ashtu, një gjë session, një lëvizje e madhe, Artan Zhileta, Arienti po ashtu, shikoj çfar çfar tregtimi ka bo, prapë u konë pjesa më e lartë e ditës, edhe këtu e kom po një që ju të përmena në gold, futures, verse muni me po, ka një tregtim shumë i shpejt këshure, me një candle në orë caktume, çka është bo. Këtu e kemi Enesin, që është bo me një risk reward shumë të madh, me një risk shumë të vogël, do me thonë rrezikimin që e ka pas, e risk reward të madh, veç këshone. Tregtimin e parë e ka hup, dytin ka hy, u konë pjesa më e lartë e ditës, shikoni çfarë tregtimi, stop lossin e kalon këtu lart, shikoni çfarë tregtimi 1 me 27 edhe e ka bo accountin funded, do me thonë që ku u konë, veç këshur në çfarë super trade u konë. Kulmi i kulmi. Këtu kemi pas partial, tana break even, Arienti prap, Arienti prap, kjo u konë bile pjesë, shë, shë, shë çfar, çfar tregtim edhe qëtu nuk ka ardhur çmimi. Pastaj Leonardi këtu që ka treg partial që e pat më herët, ka bo edhe këtu, edhe e kalon çmimin break even. Këto unë në NQ, shitjet që i kemi përmenë si në TikTok si këtë pjesën më të naltë të çmimit. Edhe Denisin, shikoje Denisi se çka në ka bo. Çfar super tregtimin pjesën më të naltë ditës, këshë. Zat të zat, çfar super tregtimi. Edhe këtu, këshërë orën, 3 që të jena konë live, 3 natës, se po jena edhe natën edhe kështu me radhë, krejt zbashku. Edhe java veç se ka përfundu me Altinin që e ka zonë po ashtu një tregtim të shpejt edhe të mirë në gold. Këto kanë qenë disa prej tregtive fituse. Shpresoj ju që jeni mirë, me shëndet edhe me familje, edhe shihemi në vlogin e radhës.